Jo, që i bëjmë bromë mjaftushëm, po kanë dalë në mbrojtjet plot, sajna, duhet që përkurja Kosovës ta hetoj e Mimoza Kosarin për bashkëpunimin e saj me një person e cili ka qenë në arati dhe në kërkem nga institucionit e drejtësisë Kosovës. Është në halë, kryeministri. E ka, e pare ka halin se s'po i qëndron as deklaratave të ti. Njëherë po thot që Mimoza Kusari Lila nuk është antare e vetë vendosjes. Zonja Kusari ka qenë e koordinuar thellësisht dhe tërsisht me kryeministrin Kurti. Jo që i bëjmë bromë mjaftushëm, po kanë dalë në mbrojtjet plot, sajna, kryeministri Kurti dhe Levizja vendosje. Konsideroj që kjo është cënim i rendit kushtetues Kosovës dhe përgjegjësia është edhe e kryeministrit dhe e shefit grupit parlamentar, këtë rast dhe e lëvizje vendosje të cilët kanë dalë në mbrojtjet Mimoza Kosare, të cila ka komunikuar jo në emrin e saj, por në emrin të partisë të cila në pushtet. Që që komentoni ju këtë përgjim? Përgjimi është e shpërfaqë ftyrën e vërtet të kësaj qeverie, e cila ka pas marrëveshje të fshehtë me kriminalin Radojçić dhe listën serbe për të dëmtuar në pagë minimale veteranët e ushtrisë lirimtare të Kosovës, për të zgjedhur njerëzit në gjykatën kushtetuese, pra dora e atina që la kërkoi nga institucionet e Kosovës të drejtësisë, është që ka vendosë për gjykatët e gjykatës kushtetuese. Kjo është njëjtë si kur mafia në Itali me vendosë për gjykatësit atje, pra kjo është një implikim i drejt për drejt në rendin të kushtetues të Kosovës, dhe kjo nuk mund përfundoj vetëm me dorëheqjen ose marrjen e mandatit të Mimoza Kosari Lilaj, por duhet që Prokuria Kosovës ta hetoj e Mimoza Kosarin për bashkëpunimin e saj me një person i cili ka qenë në arati dhe në kërkim nga institucionit e drejtësisë Kosovës. Me sa e keni pa, është në halë kryeministri. E ka, e pare ka halin se s'po i qëndron as deklaratave të ti. Njëherë po thot që Mimoza Kusari Lila nuk është antare e vetë vendosjes, për me bani të i kalim prej saj, e pastaj po këthehet, po thot që janë disa procedura disiplinore cilat i ndërmer partia, po nuk e lidhi veprimin e zonjës Kusari të vetëm. Zonja Kusari ka qenë e koordinuar thellësisht dhe tërsisht me kryeministrin Kurti, në mënyrë që në koordinim dhe bashkëpunim me Milan Radojçićin të vendosë që t'i largojnë nga paga minimale veteranët e ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe të merë vendime për emërimin një gjyqtari në gjykatën kushtetuese. Dhe natyrisht kjo është e rëndë për shtetin demokratik të Kosovës, kur një kryekriminal bëhet hisetar në vendime të këtij parlamenti i cili ka humbur funksionin. Pra po e them, faji nuk mund të jetë i ndarë, sepse zonja Kusari asesi nuk do të mund të vepronte vetme, të koordinonte agendat e pastaj ta drejtonte gishtin tek Partia Demokratike e Kosovës. Kjo është edhe më skandaloze, kur njëra nën e gjun gurin e nënën tjetër bën përpjekje ta fshih dorën. Kjo është minimumi i moralit politik që duhet ta ketë dikush që është përfaqur më shmirin për gjimet cilat i kemi pa të gjithë. Dhe besoj që edhe qytetarët e Kosovës duhet jenë vedishëm që është tragjike. Është tragjike kur një kriminal i cili ka dorën vrasjen e policit Afrim Bunjaku sot të bëhet hisetar në vendimet e kuvendit të Republikës së Kosovës. A mendoni që Mimoza Kusari duhet të jap dorëheqje? Unë mendoj që kjo është absolutisht asë duhet diskutohej. Kjo është jo vetëm Mimoza Kusari, sepse vendimi ka qenë i gjithë deputetëve cilët kanë vendosur që të koordinuar me Radojçićin të ti largojnë, do thotë, veteranët e ushtrisë lirimtare të Kosovës nga paga minimale, e pastaj ju e keni pa dhe vetë zhvillimet cilat i kemi pas brenda kuvendit. Kjo nuk është e ri, kryeministri Kurti është munduar që përherë ose të thirret në luftën hibride, cilën nuk mundu ta thot. Inteligjenca artificiale është diçka tjetër që e dëgjova skandaloze prej ministres Rizvanolli. Dhe ti marrë në mbrojtje të gjitha ata njerëz, Martin Berishaj, Nagib Krasniqin, edhe për çështjen e skandalit me rezervat shtetërore, edhe për çështjen e ushqimit, mungesës ushqimit në Forcën e Sigurisë Kosovës, për një herë është munduar që
po ajnë ta vendos diku tjetër. Kjo qeverie ka humbur rrugën dhe kjo është vendimi më i rëndë që atakon shtetin e Kosovës, ku neve na shpërfaqet një krye kriminal i kërkuar nga institucionet e Republikës Kosovës për gjecë për vrasjen e policit në Afrim Bunjaku dhe po ashtu në listën e zez të shëbave. Tu të kujtoj edhe një gjë në takimin e fundit këshillit drejtus, nëse keni të gju kryeministrin, a i thot që jo vetëm që duhet hetohen e institucionet, prokuroria dhe institucionet drejtësis të meren me ata cilet janë në listën e zez, që apostrofohet Milan Radojqić, por dhe të gjithë të tjere cilet kanë pasur bashkëpunim me ta. Sot kryeministri le të na tregoj se cili do tjetë fati i Mimoza Kusari Lilës, e cila në koordinim me kryeministrin ka bashkëpunuar me kryekriminalin Milan Radojqić.